Refuzimi i plot i themelimit të Asociacionit të Komunave Serbe në Kosovë nuk po konsiderohet veprim i zgjuar. Njohësit e procesit të dialogut Prishtinë-Beograd kërkojnë nga qeveria Kurti që të gjejë një zgjidhje kreative në përputhje me kushtetutën. Sipas tyre, në këtë mënyrë do të zgjidhej dhe ngërçi bisedimeve në Bruksel dhe presioni do të binte mbi palën serbe, së cilës po i lëvërdis kjo zvarritje e procesit të dialogut. Duhet të propozojnë një model të asociacionit në mes qenurit asociacion me kompetenca të lota siç është prapon Bruksel dhe qenurit një OEC. Pra, mes qenurit OEC dhe qenurit një super asociacion ekziston një mes të cilin duhet të propozojnë institucionet e Kosovës për përputhje me vendimin e gjykatës kushtetutës. Por duhet parë tani edhe në një pakë ose qoftë me marrëveshje tashmë të arritura, por edhe me marrëveshjen finale. Nuk është vetëm Kosova ajo që s'ka dashur të përmbushë aplikimin e saj për asociacionin, por është Serbia që nuk e dëshiron një asociacion në bazë të aplikimit të gjykatës kushtetutëse dhe këtu duhet të jetë edhe ajo, ta them, insistimi i Kosovës apo duke vënë në pak të që Kosova është e gatshme në bazë të kushtetutës apo jetë, po është Serbia që është e gatshme ta bëj dhe topi apo presioni duhet të jetë mbi Serbinë dhe jo mbi Kosovën. Kreativitet kërkon edhe njohësi integrimeve europiane. Duhet të jemi kreativ dhe të mundohemi të gjejmë zgjidhje që mos të ndalet dialogu. Mirë po, në asnjë moment duke cenu suverenitetin ose stabilitetin e vendit tonë. Do më nuk është në interes as tonin, po as të miqve tonë ndërkombëtar që ta bëjmë një Kosovë jo funksionale. Që nga rifillimi i dialogut, Serbia po insiston në formimin e Asociacionit të Komunave Serbe në Kosovë, por kryeministri Albin Kurti e kundërshton me forcë një gjë të tillë, duke cituar vendimin kundër të gjykatës kushtetuese. Si alternativë, ka propozuar themelimin e një këshilli kombëtar të pakicave, por Beogradi refuzon.